Në komunën e Kumanovës sot kanë ndodhur dy incidente të ndara, të cilat kanë shqetësuar banorët e Katushëm. Incidenti i parë ka ndodhur në mëngjesin e sotëm rreth orës 6:50 minuta, në momentin kur nga autobusi që bart nxënësit e shkollave të mesme nga fshati Ramalina Kumanov, ka ardhur detë një zënkë verbale mes SG 17 vjeç dhe YM 19 vjeç, pas së cilës AG 18 vjeç e ka sulmuar fizikisht YM duke i shkaktuar lëndime në fytyrë. Derisa nxënësit tjerë kanë tentuar të ndajnë, YM e ka lajmëruar rastin në SPB të Kumanovës. Në kundesën e policisë thuhet se SPB me njëherë ka ndërmarrur masat e duhura dhe ka zbardhur rastin, kurse ndaj AG do të ngritet kallëzim kundër vajtës për sulm fizik. Ndryshe, të tre nxënësit e përfshirë në këtë incident janë nga fshati Ramali. Rasti i dytë ka ndodhur në fshatin Sopot, ku sot gjatë faljes së namazit të xhumas, besimtarët kanë hasur në tre xhama të thyer të xhamisë së fshatit. Kryetari i Bashkisë Vendore të Sopotit, Kenan Limani, na deklaroi se ky është rasti i tretë brenda një kohe, por nuk mund të dyshojnë në ndonjënd pasi që është fshat kufitar, mbase thot ai mund të jetë edhe vepër e fëmijëve dhe se me rëndësi është të ruhet gjatë ftohtësia. Dhe kur ka ardhur xhamati, këtu në xhami për me falë sa ditën e xhumës, e kam vre që janë xhama, tre xhama të thimë. Edhe tone kanë marrë nëse xhamati pa ditëm, gurt janë ku në xhami, kanë marrë një kanë heki, kanë qitë për jashta, edhe rasin e lajmërun polici, se kjo është e treta herë që nuk. Edhe në nuk po thojmë, hapet po mojmë i mes që odi një punë për me zmadhu, po për thëmija se kanë bëhë këtë. Na, që, qaj xhamoqa kemë, tha me rujtë qëtësien, me rujtë gjatë fërëtësien, me këshirën që na do të këshirëmi, nëngë do të rrimi, do të këshirëmi kush kalon, shka kalon, ama punën mos me rritën, mos me rritën. Në vendin e ngjarjes kishin dalur edhe ekipet e policisë kumanovare, të cilët kryen ekspertizën për ndriçimin e rastit.